Shtëpia e gjeniu të letrave Shqipe Ismail Kadare mbetet një nga muzet më të vizituar në Gjirokastër. Turistët jo vetëm vendas, por edhe shumë të huaj, të cilët zgjedhin të qëndrojnë në qytetin e Gurt, nuk largohen pa parë edhe shtëpinë ku Kadare është lindur e rritur. Interesi turistëve është shtuar gjatë këtij viti, ndërsa ata janë nga shtete të ndryshme, kryesisht nga Europa. Që nga janari dhe deri tani, sigurisht vizitat në Muzeun Kadare janë shtuar në krahasim me vitet e tjera. Kjo për vetë faktin sepse vepra e tij është përkthyer në mbi 50 gjuhë të botës. Ne ndihemi shumë krenar kur dëgjojmë nga vizitorët që e kemi njohur Gjirokastrën përmes veprës së Ismail Kadares. Dihet që Gjirokastra dhe Ismail Kadare janë të bashkë, janë gjithë ky rrugëtim i Kadares në letërsi është ndihmuar nga qyteti Gjirokastër dhe si të themi dhe Gjirokastra duhet t'ia kthej pas atë që Ismail Kadare ka bërë për këtë qytet. Një nga veprat e tij, Kronik në Gur, ua ka prezantuar turistëve Gjirokastrën. E nisur nga leximi i këtij romani, ata kanë interes për shtëpinë e Kadares dhe objektet brenda saj. Vizitorët duan të shohin nga afër, të prekin nga afër ambientet kushëritur Ismail Kadare dhe ato objekte që ne kemi, por më tepër të shohin ato që ai ka shkruar në romanin Kronik në Gur. Ismail Kadare u nda nga jeta në një korrik në moshën 88 vjeçare, duke lënë pas një pasuri të madhe në letërsi,